Publikohet mesazhi ish të dashurit të Heidit, Massimiliano, dua të hyj në Big Brother Albania dhe të tregoj të vërtetën. A do të hyj Massimiliano në Big Brother VIP apo jo? Kjo është pyetja që po qarkullon ditët e fundit në media të rozë. Dyshimet lindën pasi ish banori Grande Fratello filloi të ndiqte faqen zyrtare të Top Channel. Kujtojmë se i ka patur një histori dhe raport tepër miqësor me Heidi Baçin, ndoshta dhe romantik, tashmë shumë banor të Big Brother VIP, me një romans me Romeon që e kanë cilësuar këtë që mund të jetë një paralelizëm me Grande Fratellon. A është kjo një strategji e Heidit për të ikur deri në finale? Me anë të një postim në rrjetet sociale, gazetari Olti Curi ka treguar dhe ka publikuar në Insta Story ku tregohet një mesazh i Massimilianos, i cili shpreh se kërkon të hyjë në Big Brother VIP për të treguar të vërtetën e tij. Nuk dihet ende nëse për çfarë mund të bëhet fjalë, por mund të dim se nëse do të ishte hyrja e tij e vërtetë në Big Brother VIP, do të trezonte ujërat mes çiftit Heidi Romeo, të cilët janë në kulmin e romancës së tyre aktualisht në shtëpinë më të famshme në Shqipëri.